Dikë është ka me në opër, unë qëtë... Me nëna e të erë, për me në pasaj dhe hajtë e për të tajë. Shkine dhe vëtë tapës. Shkine dhe vëtë tapës. Me në të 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 shkokë në të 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 të. Nja pa përgoti shkollën që gjerë. Kjo është shkolla jatër. Hajtë në vëmë reflektimin. Kjo është shkolla jatër. Ajo është shkolla jatër. Ti kjene vëjtë për të futë të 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 Gashi, vuç, vuç! Kjerë du vete, e, ti se një vesh me thinja, ua! Shëm shkem si për te, mua! Si për te, let, let! Mua! Shtu, mua! Shtu, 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 Zikje fare, a te e kjeti, zikje, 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 zikje,